Dua Lipa së kemi se që ka të thëmë tjetër veç të lumë të kuja. E, ndërkohë tani do të flasim për një artist tjetër që është rocker në shpirt, por po eksperimentën edhe në zhanëve tjera. E kemi po në për ngjarje të shumta, themi jo vetëm Kosovë, por edhe në Shqipëri dhe gjithandej është Albi Gjepa që vjen me një projekt tjetër. Përshëndetje Albi. Përshëndetje. Mama, shëndetje. E thash rocker në shpirt, po gjithmonë. Gjithmonë. Kështu këngë, jam rrit me këngë rock, edhe nuk e kam menduar se kam ardhur këtë ditë, mirë po jeta realiteti po të cilë ke vetë ka njëherë. Pak rock, pak jo, këngë leta, pak fysh. Vazhdoj me qëndru edhe ka pjesa e rockerit. Mirë po, tregu nuk po e preferon. Po e tham edhe përkërisht me arzirë në hyrje, derisa falim për një projekt ylkës që krejt kanë po anojnë ka këngë popullore, folku, këngë të leta, kështu... Të gjithë po anojnë, edhe s'kanë fajt, nuk e ju apin drejtë gjithëve, se unë vetë jem konë kunder kësaj rrymen, ne jem konë shumë i ri dhe thesha nuk ka shansë pëzni që është përmujnë me knuk të ashtu. Si gjithi të senet. Po shkoj këtë u pjek njeri edhe të kuptoj këtë senet të amon që është duhet, po të kjo shpia në shpina, që a thojnë. Jo, gruja, jo, ashtu, adin, duhet me vetë. Po, sigurisht. S'kom dash kur me pas profesion, që thojnë ata profesiona pasion. Unë e veç pasion kom dash me pas, mje po është shëndru vetë në profesion. Oke, okay, Kumale është projekti Kon? Më i ri. Kumale. Kumale këngën. Po qashtu, e kum pas edhe mendimin, pa Kumale. Kena fol me shokën me... Edhe dojsham milion titull tjetërën, po më bindën për Kumale. Me tonë dikush kanë Kumale, për shumë, së gjithë pasën ti. Po, kjo për dashurin, normal. Apo ashtu, mix. Kur e kom ble këngën... Po? Refreni i veçukon i gatshëm, si demo kur ashtu, edhe kom vendos me majtë refrenin, kur kom kontaktu me Ud Limanin për tekstin, i kom thonë që për strofat po mduhen, për shtatë ju shti refreni edhe më ka pëlqyb, i shala ju pëlqen njerës dhe s'karen si jam pëlqen mua jo. Po, të e për të tjerët, më shumë. Sigurisht, këtë jetën, shpirti barë të jafë. Për kongën e re, vetëm të urojmë suksese, ndërsa deshta me të pyjtë tranzicioni prej roku të këto baladat e të këto, qysh të ka shku? Unë fatmirësisht, në kom pas fat, jo më rritë edhe muzikalisht, edhe si njeri. Babi ka pas restoran për para një 10 vjetë dhe non-stop kom najtë të ngu muzikë, jo darës ma, jo... Ambiente muzikore. Edhe për fatë mirë të jamin, unë s'kom pas nevoj as 5% kongëve që i kënoj sot më mësu. Që i kom pas të mësu me vetë. I kem mësu në start. I kom mësu pa dashtë. Edhe më ka animu shumë. Për ndryshe nuk e kom pas shumë fështirë, edhe kur kom kënu rock, kom eksperimentu në tona fushat, jëm i gjithanshëm, për që ato edhe shquëm bësaj. Okej, okay, Albi, e këshim djek tash disa inserte të projektit më tri që është premier këtu në KZV Premier Televizive, këtemi pas taj për forum për detaj më të hëllësishme rreth Albit. Këngë e letë të ritmike, qka të fanë të tjerët, kur soka, dhe thëtë, soka në mujtë me e dëgju, pasi kjo është premier, halo, se kanë po dhe shumë njerëz. Smoj me menu... Nështë arreth i ngusht. Smoj me menu pozitivisht, dhe i sa të shohim pak se kujtë do që ja kumë quhu ku në shok, ose shohë që jam ja, edhe të nështë ta ma kanë bëhë qefin. Shtu që i shala pëlqejet, shumë mati e kom ble këtë kongë, po s'kom pas. E kom ble bashkë pak para sezonës, edhe tani s'kom pas vakte, e kom shu të poshë krej. Pilet, teksti i kongës është bo, 6-7 mujë ka që është bo. Të najtë? Këna najtë se u hutum me bo parë, e shqitarë. Edhe, metëm dhe i stash, po i shala, do në zotin animon, e të mirë. Edhe shumë shpejt të shme kërë e kohë dhe tjetër dhe të bëjnë. Ta shke bëhë dhe menager e një sveton, po e të bukur mirë me angazhime. Mirë, fanderit, zotit mirë shumë. Nisi është shumë i oftë. Unë e kom dëgju për nisin mirë, po pa pas kontakt personalisht në dryshë është. Edhe kemi shprej sa bashkë me nisin që kena me arritë diqka. Synimet i kemi i shala veç zotin animat. Po, zotit, di që të nga dhe gjënë. Hop, ekspresin është të kështë zotit. Do një projekt të rritë planifikon të. Edhe dy kongë jënë të u bo, njëve që është kryjt demo
tash besoj me na mujt do ta qesim edhe klipin tjetër. Çfarë zhanri kësaj radhe a do me bashkë? Pa shumë do të kena me najt me qëtë zhanë se kena vendus me funksionu që shtu edhe po shkon mas miri në bud dheri stash. Edhe po besoj që kena me najt që shtu me gjithë se nashta eksperimentojmë tash me najt duet, me najt balad, klasika, najt sanë, po tu pa tu bu. Po guxoj me premtu pa e dita zvetëm mirë. Për Shqipni që shpërshkën, atje kë arrite bukur një emër, falë edhe pjesëmarrjes në Voice, tash je përqëndru ma shumë ka Kosova, apo po e edhe andemi i angazhëm? Shqipni prej 2010 dhe ka 2015, së shtu, jem kun shumë aktiva nej. Me po, refanat e kanë buë punën që me ardhë mu përqëndru pak ma shumë ka Kosova, me po Shqipni nuk jem të punu hiq momentalisht. Verës veç Shkodër kom pas darsëm, me Maldzi kom punu ma shumë me Olqin, edhe po shpresojnë që do t'a hapim tregun edhe ka Shqipnia, shpresoj, t'a shojmë. Po thujnë që Albi bën shumë atmosferë për në shkërujnë. A është dhe vërtet, a? Po gjo s'po rajnë. A jo, a? Duni me ardhë në jërë, me ngusës. S'po më vëqunë të ju me ardhë. Unë ju më ardhë të ashtë, që me po me po dorë se ma peta? Jo, s'ki nevoj, e mërë grunë dhe... Bëna dhe ka i birë, qëtu dhe... Ja njësim në esë. Ani, t'i rëjë kur t'i bojmë një 5 vjetë, allo gjetë, që e bojmë? A ki nëjë fëmija, allo? Jo, më allo. Dhe bënë nëjë fëmija, nëjë babina, nëjë. Bojmë biznisojnë ashtë. Ajtë përshkojmë me marketing, t'mi rëmë dhe ashtë në allo. Së t'i shumë, së t'i. Sigi, oke, Albin, oke, fanderë shumë për kohën që ndohë këtë mene në studio. Dhe t'kemi edhe herë tjera, kur do që ki projekte, edhe kur t'e kish në një të rukë, kështu edhe ma special. A ki me nësijel diqka? Nashta mas një 10-15 gjithë për karrierë. Kur t'aman? Sinqerisht, po mendoj, kur kam me vendos me bo projekte ashtu që herët avon kam i bo, po besoj nashta kur të mbohet pak një krasi Guardiolës me ma e thinë, pak ashtu, kur t'zbarna nashta, përqëndrona ka roku. Stash duhet me menu për jetën. Po. Edhe duhet migra punës. Migra gjërave më të rëndësishme. Sigurisht. Më falënderit juve shumë për ftesën. Falënderit dhe krejt atyne që më kanë ndihmu për me Bukongën. Menagjerit, Begollit, Ylli Limanit për tekstin. Visorit që ka punu klipin. Po. Djalësh fantastik. Këm kalu shumë mirë, visarë në keni kolegju. Po, visarë lëkëm. Edhe fajnë dirë t'i uve për ftesën. Oke, Albi, fajnë dirë t'i uve për kohën.